ndahet nga jeta një tjetër mjek nga COVID-19. Një tjetër mjek ka humbur betejën pas infektimit me koronavirus, bëhet fjalë për mjekun Shaqir Shehu nga Kuksi. Shehu shërbente si kirurg ortoped në qytetin e Kuksit, vitet e fundit ai jetonte në Tiranë. Të paktën 5 mjek kanë humbur jetën nga koronavirusi që nga nisja e pandemisë në vend. Situata në vend vijon të jetë serioze ndërsa Ministria e Shëndetësisë raportoi ditën e djeshme 786 raste të reja dhe 11 humbje jete. Kujtojmë se në fuqi janë ende masat me qëllim parandalimin e përhapjes së pandemisë. Mbajtja e maskës, orari lëvizjes, shmangja e grumbullimeve, konferencave e të tjerë.